Eu estava bem, eu estou a ler o que passei a ver um pedido. Diga onde eu sei, minha. Problema e capitalismo não estão trouxando a doutrina é vendendo-se. Esta naivitete mendoza. Nuk ka doktrinë që ndronë kapitalizmin në Shqipëri. Nuk është doktrina socialiste që ka shkatruar tregu në Shqipëri. Është korrupsioni, zotri. Po, atje më duket me disjush ka njerës që kanë frikë. Nuk do shpëtoj do korrupsioni shqiptar. Bani më nga unë se kam të vëmë të sakë. Më nuk kam gabuar në asim nga të që kam fatë. Jep, por këtu s'po vinë akoma 30 hetusët e bërës kompare të ti. Dikjone t'ju themide, o do bësh revolucion për të shkatruar korupcionin, një cili është i rezikshë, o do të bësh reform kushtetuse dhe reform ligjore. Reformën kushtetuse dhe reformën ligjore nuk e kemi për ne. Është antikorrupcion e gjithë, le meri dhe zonë kushtetut. Asnjë pushtetar në 20 vjetë të fundit, 25 vjetë të fundit, nuk i shpëton do të hetimit pasuris. Dhe mos mendoni se pasurine do të deklarojnë këta. E kanë investiguar ata. E keni parë metën që do të bëhet pentito. Një nuk i keni ndjerë. Pra, problemi që ndronë këtu. Nuk keni shpëtim se nuk keni votë të lirë, zotri. Nuk keni shpëtim se fakti që këta e kanë të sigur të votën, nuk lejojnë verbin, ku ka elokuencë në politikën shqiptare, e lutëm. Politika është verbë, zotri. Nuk do të thotë se je apo si je profesionist i mirë, qovë dhe intelektuali lërë, pyetja bëhet për politikën, je njohër apo si je njohër, dhe një është për metë medjes. Po ku shë nga medja në dorë? Pa dargan, kapitali korruptuar me shtetin ka medja në dorë. Një luta. Problemi që ndronë që në qofë se nuk zgjidhen këto, vërisni vete në asin gjithë s'keni për të bërë. Ne nuk e bënim do dhe ata e bini që se përim dhe. Dhe nuk gabuan, si kurse gabuan e rëndimorët në Rumani edhe në Bulgari. Nuk bën reformën të antikorupcion me pushtetin gjyksor të korruptuar. Goditën pushtetin gjyksor që pastaj të bëjnë luftën antikorupcion. Dikjovë atje që tha dikush që këto të dyra këtu nuk janë të forta si hajo haga. Janë më të forta, zotri, drejtojnë nga Washington dhe nga FBI-a. Shumë më të forta. Por nuk ka ardhë koha sepse krimi organizuar mund të krijoj akses. Po nëse është kështë toni ju avokat, koha është tani, sepse tani janë zjedet, apo jo? Mund them koha është tani, në këto 20 ditë, do të shikojmë që e kanë lën goditjen për para zjedeve o pas zjedeve. Po nëse është ajo që toni ju, pra, nëse është ajo që toni ju, goditja duhet vinde para zjedeve. Avokat, nëse është ajo që toni ju, goditja duhet vinde para zjedeve. Pra në mënyrë që elementët saktuar të goditen. Në kohë të... Para zgjellive, zoti Pjalla, para zgjellive nuk mund të flasin do të për bashkim. Pas gjellive bashkojmë, formojmë qeveri kontarë. Asë nuk e diskutoj fare se nuk e ka lidhe me zhvillimin. Votat i kanë të sigurta, po duan të përfrenojnë reformën. Ka dala i ka thënë që ne do ndryshojmë kushtetutën. E tha Basha, kushtetutën e ka për Washingtoni. Basha do të ndryshojë kushtetutën. Do më thënë, e diqë do ndodhi? E bani mën qadrën, do një të bëtë e revolucion qadrën, e pe kush e mori nga qadrën dhe i futin në parlament, forca politikës amerikane, ku kanë fuqi këta, ata një ju lutëm dhe një. Problemi është që korupcioni është krim, dhe ata kanë para, kanë bërë reakcion dhe do të bëjmë reakcion. Por është qështja që si do operojë, nuk i kemi në të dhënë. Të dhënat i kanë ata të cilët në kanë bërë kushtetutën, kanë bërë ligjet, kanë zjerë dhe dy institucionë, bërën e posaqme dhe, në fajni, këtë prokurorin e posaqme dhe gjykat e posaqme dhe i drejtojnë ata. Pas du skutohet fare. Këta thoni drejton Rama. Rama dele dhe bënë si kur i drejton që t'jave mundësi këtyre këtë thoni drejton Rama. Asë gjithë drejton Rama. Të gjithë të shkojnë e timë.
Unë nuk di kush do ta marrë pa fajsi. Unë di kushtetutën. Kushtetutën e zonjë atje, pyetja bëhet. Okay. Nuk do zbatohet asnjëherë ajo kushtetutë. Nuk e di. Po të zbatohet ajo kushtetutë, nuk i keni në zgjedhje këta. Se fillon procesi penal për secilin. Se nuk e ka vetimu i politikës, nuk është i barabartë dhe nuk është i një llojt me vetimu në e gjyqësorë. Këta meren në akuzë të gjithë, në akuzë, dhe ligji i përjashton të kandidojnë. Por atë do të marrin tani, e të kthejmë atje ku folëm, në qofse e ndërkontarë, që do mos Washington, nuk i merë do, nuk fillon masat këtë tani, që të kryoj një frym qliruse si që bërin Kosovë, zotri, ku fitoni do të ata po të kjefa që kompania të të katër e tja, a diri që qishë në dame, po që avre ku fitoni dhe dhe dëndosin, pa para, pa asgjë, ore më vjen shumë kek, që është akë, kështë të kompani së me, është të përgjës, duhet para, që është alternativë këtë del, me 300.000 lekë. Ata fituan në 2019, në? Ata fituan në 2019, në avokat? Po pra, duhet të themi gjë, duhet të mendojemi mirë për këtë problem dhe ne nuk kemi gjë ndorë. Krimi organizuar është i provuar në Shqipë. Nuk e kam shpikurur. E kanë investiguar të huaj. Ne nuk kemi kotë lodhen me zgjedhje. E shikoni që palët nuk janë pasionante për zgjedhje? Ja të bëjt pyetjen. E vërtet është. Shikoni të themi gjë. Unë jam nga ta njerës kërë nuk shikoj fjallit, shikoj sjellit. Shikoj në dy partit nuk kanë pasion për zgjedhje. Sepse nuk kanë pikpyetjen. Gjdo bërë, pra, pyetja është ka dalë kushtetuta. Anglezët pyesin, what are you going to do with it? Qdo bësh me ta? Kjo i drejtojë shqiptarëve. Shqiptarët nuk kanë forcë, kushtetutën e kanë marë. Ose nuk e kanë marë shqiptarët, kanë marë forca e politikës larë. Faleminderit, avokat. I futin 120 ata thuaj deputetet me shkop. Jemi dakor. Ju lutem, e keni parë këto? Është sjellje kjo, zotëri, nuk është ide. Është sjellje. Bojeci. Sjellja ka qenë anti-pushtetutë së re. Dhe i ka marrë ai 120 i ka futur atje brenda. Pra çështja është 120 doli dhe provetim. Me forcën e politikës tyre. Pse e di që ne nuk bëjmë dot gjë? Shiko do bëjmë ne, me së do bënim. Okay. E para punës, po të kishte në një miliarder, që ishte afruar atyre që thonë këta alternativa, edhe mund të mendonim se do kishte në një gjë. Si flisni ju, dhe është të të bërgjës Shqipëria, është kapitalizm, shikojni tregun ku sheka. Ju nuk e keni investiguar. Tregu është i gjithi klientelist, mungon konkurenca. Jam absolutisht me ty dakord, avokat. Po që është? Unë do të bëja para një koment pak që prej kukullurin lidhe me në Kosovë me ideologjinë e vetëvendosës. Unë mendoj që edhe në Kosovë dhe Shqipëria jam vënde shumë të varfra që të bëjmë të kemi ideologji ekstremet majtë. Këto ideologji mund të aplikojnë vëndet me miqenit lartë ekonomike. Ne mund kemi populizm në partit tona, po nuk kemi një të majtë reale dhe politika realisht majta që t'jenë të qëndrushme dhe t'kenë harmoni midis sektorve. Kështu që mendoj që Kosova është shumë e varfër që të zbatoj politikat majta si që është ka bërë opozit, me gjithse mendoj që për ta vazhdojë pak atë që tha kolegu këtu që mendoj që vetëvendosja ka bërë opozit shumë mirë gjatë tyre viteve, duke pasur një lojë diktaturët brëndshme, një disiplinë partijake, ka rritur të bëj, të vazhdoj të bëj opozit dhe të mos bëhet pjesë e joshjeve politike të momentit, për këtë duhet të lërsuar, por kam frikë që të njëtat karakteristikat brëndshme që i kanë bërt këtë avantaj, do jenë disavantajat më dhaja tani në qeverisi, për mendimin tim. Me gjitha të kështë një koment ansor. Të gjithë jemi dhe akorte pika që ka pikpyetet forta se shdo bëj qeverisave të vendosis, por ama po flasim për mënyrën se si ajo erdi. Se kjo është ajo që na intereson. Sepse erdi si një alternative e partive të vjetra. Dhe si erdi? Erdi vetë, erdi mështetë e njerëz, erdi mështetë e nërmëtarë. Unë mendoj që ka ardhë në rrëth parë me dy gjëra kërësore.
me një disiplinë të brendshme që ato kanë pasë, që thash, në disa aspekte e pëlqejnë, në disa aspekte e shikoj shumë të rrezikshme, dhe me besimin e votuesve dhe qytetarëve të Kosovës, që në mënyrë graduale, në çdo mandat, në çdo zgjedhje i kanë dhënë pak më shumë, pak më shumë dhe e kanë çuar. Dhe duke filluar nga kjo pikë që jemi, po sa herë i dhan shumë, domethënë, jesh mbi 20 pikë rritje. Po shumë më që kanë nuk unë, me thënë drejtën, me thënë të drejtën, unë më vjen keq që ndodhi ajo që ndodhi 2 vitet e fundit në Kosovë, mendoj që vetvendosja duhet ta provonte veten. Dhe fakti që u bë, se nuk mund të them e palishme ose jo, po u bë ajo se tu është konjunktur politike që e larguan përsëri nga qeverisja, i ka shtuar për mendimin tim legitimitetin në mënyrë të pa drejtë, të pa nevojshme, s'ka qenë politikisht të zgjuar, dhe duhet që në 2019... E ka martirizuar në sëtë vëtuzë. Po. Në 2019 duhet ishte dhe mundësia që për 4 vjetë qeverisë në tregoni vetën e tyre. Nuk ka rëndësi nuk ju dha atere, i është dhe në tani, aq më pak justifikime do kënë tani, sepse ka një mandat shumë të plot dhe... E kanë tepsin vetëm, e deshi vetëm, tani e ka vetë. Tani të tregoj, dhe tregusi nuk do jetë viti parë e viti dytë, se viti parë e viti dytë është gjithmonë kollaj të tregosh qa ke gjetur... Instrument universal, është... Të tregosh qa ke gjetur nga mrapa, viti parë e viti dytë, viti tretë, viti katë, dhe më te fillon të lojtës në vërtetë si kushe dhe qëfar jenë në qeverisje. Por, mendoj që e mbivlerësuam rolin që luajtë në gjykatë dhe ndërkombëtare në Kosovë, duke eliminuar Thaçin dhe ca drejtues të tjerë. Mendoj që se tu është rrjedha e vetëvendosjes ka qenë në ngritje në mënyrë natyrshme nga votuesit e Kosovës. Kështu që mendoj që ishin votuesit ata që dhanë vendimarrjen dhe nuk kishin nevojë për ndonjë ndihmë të madhe nga ndërkombëtarët apo nga kjo gjykata e veçantë. Pavarësisht se aty gjykata e veçantë padyshim ka më shumë pushtet se çka këtu gjykata apo prokuroria. Tani ta kalojmë pak këtu në Shqipëri se mendoj që kjo na shqetëson më shumë. Unë mendoj që reforma në drejtësi duhet bërë, nuk ka asgjë të keqe, por nëse do flasim reforma aq e thellë, aq shokuese, aq tronditëse, u bë vetëm për një motiv politik dhe u shit shqiptarëve që neve me këtë reformë do pastrojmë politikën, se nuk bën njëri një reformë aq të madhe për të futur një mjek në burg, apo një avokat në burg apo një inxhinier në burg. Apo ja. Tani, në këtë kontekst, ne unë mendoj që ne duhet të jemi të drejtë për drejtë me qytetarët shqiptarë t'ia themin sy. Në qoftë se ne, në anonimitetin e kutisë votimit, nuk guxojmë të votojmë kundër një korrupsioni dhe kundër një klase politike të kalbur, ta harrojmë që 100 apo 200 gjyqtarë dhe prokurorë shqiptarë, që janë komshin tanë, miq tanë, shokët tanë, do bëjnë herojnë. Prokurorët dhe gjyqtarët nuk janë gladiatorë. Janë burokratë me një status më të mbrojtur. Edhe produktë... E lëm atë pjesë. Nuk janë gladiator. Se ka apë një kapilë shumë interesant. Kush është gladiator, futët në politikë, lufton, dhe thotë, unë jam ky, kam këtoj dhe këto mendime, votonim im një mandatin që unë ndryshe vëndin, ndryshem të ardhen të tonë. Mos presim pra që të ketë një vendim gjukate, apo një përjashtim në politika të 2 apo 3 individve. Kur u bë reforma në drejtësi, kam shkuar, kam parë në Itali, kam bërë një gërmim, që sa deputet, ministra kanë futur në burg prokuroria dhe gjyqësori italian, dhe sa ka hequr votusi. Raporti është i jashtëzakonshëm. Votusi... Ndërkohë që janë hequr, ka shumë ka përfunduar dhe në burg, po? Po, votusi ka bërë ndryshimin. Do më prokuroria dhe gjyqësori janë mjete kirurgjikale. Kur ti si me vot, ke dhënë frymën që unë dua ndryshim, atëherë prokuroria dhe gjyqësori mund të përdoren për të eliminuar ca gjëra kyçe ose cepa që të mbetur. Ne nuk mund të presim tani. Ose mund të japin indicie. Ne nuk mund të presim tani, ne rrim se cili bën pazarin e vet me votën e vet, bën atë patronazhin, do marrësh çunin punë, do marrësh gocën punë, legalizosh shtëpinë, ndërto shtëpinë se ma ka prish tërmeti, ma ka krisë, manipulo letrat dhe gjatkohësi ne bën këto, ne të presim tani që këto 100 të vetuarit apo 200 vetuarit se. Këta tani bëjnë namin. Jo se mund mos ketë të çmendur, po të çmendurit nuk kanë shkuar atje. Se duhet kuptojmë cilat janë proceset sociale që qojnë njerëz në punë dhe funksionet ndryshme. Këtë e them, jo se duhet bërë reformë drejtësi, duhet bërë, sistemi kishtë në për regullim, dhe shumë një qurë. Por e toni ne nuk duhet presim rezultatet e saj për të guxuar dhe votuar në anonimitetin e dhomës votimit, alternativat tjera. Oke, me këtë shkojmë publicitet dhe rikëtemi, plasëm pasi Gjergji në fakt ka apë një kapitull shumë interesant, pasi ka dhe një shembull në Kosovë që e ka përcen rastin të argumentuar drejt nga zotin Gjela, të goditje si morën përfaqësuesit e vjetër të partive politike. Dhe ky është rasti i LDK-s, e cila u katandis në kuotat më të ulta historike të saj, po ndërkohë ishte e vetmja parti e cila nuk pati asnjë dërguar në Hagë, por pati një dërguar pranë Albin Kurtit, Vjosa Osmani. Ne rikthehemi pas pak.